Se akuza presidentes Kosovës. Se nuk e ka vënë që të këndu, se unë për shembull personalisht, në fëqa foli, foli gjithmon personalisht. Sigurisht, ti të përfaqëson mendimin tënë, vetëm për mendimin tënë, jo, sigurisht. Veç për mendimin tënë, dhe unë, po është një presidentes që për shembull mund për ngonë mas pari që kur të foli që bën gabime, e para. E dyta është që ka thonë për me ndalë Bartin e Shamis në për shkollë. Ajo diçka është personale që se cili individ, dhe më thonë, ka mund me shku që shdojnë. Për drejta shkojnë me kapuqa, me vofë, me gjithë sen që në i lejohet me shkua, si colak, dhe me thonë, që veshën, që zhveshën komplet. Se mësë me shkua e vajë matë vetën. Mësë ti me ngonë, dhe në ajo nuk bon diçka ftyre në kod zbulume, që nuk kod diçka që ajo me nabu me gisht, me thonë, ndalohet, apë lejohet.